zot e safet kamberaj banori Prishtinës te mesot me kazetës dhe portuale Kosovës së dosht a shpenda me dikryshtari me dot dhe me i padisha me më mashtru dhe me gjenjështar që ka pasur që me tani kështeti Kosovës i cili në vazhdimësi vetëm gënjen mashtran nuk me nëzë të fleshme dhe nuk e ka fare problem se pse i ndërën deklarata si kur të ishte një palaqë. Unë po besoj se kryetari i komunës Shpenda Ameti është një ndër kryetarët që do të mohët men për të keqen një qytetarëve të Prishtinës, pasi që një lëmsh gënjeshtra e ka bërë dhe e ka rritë që ti gënjen qytetarët duke e përdurur edhe duke i hipnotizuar qytetarët e kryqytet Prishtinës, duke filluar në premtime gjatë fshatës e zgjedhjeve të kaluara dhe ka arritë që në një mas të madhe ti gënjen të gjithë qytetarët e Prishtinës. Pse them këthe, në përmes programet të gënjeshtrave, fabrikimeve të gënjeshtrave, ai arrin që ti mashtron edhe rinin e kryqytetit Prishtinës, duke lansuar programe për shpërqendrimin e vëmendjes të qytetarët e Prishtinës. Përdor taktika politike, bie fjala, siç e përdori disa ditë parkun e të dashurorëve. Pastaj birra festo janë këtë për shpërqendrimin e mos punës dhe suksese të Shpenda Ametit. Dhe pastaj merret me problematika të nivellit qendror, për të cilën nuk është në nivel që të merret Shpenda Ameti, pasi që është zotu para qytetarëve të kryqytetit të Prishtinës për zgjedhjen e problemeve në kryqytet për qytetarët e Prishtinës. Asnjë problem nuk e ka zgjedhur Shpenda Ameti, vetëm sa e ka rëndu shërbimet e përgjithshme për qytetarët e Prishtinës. Po mirë, a e zgjedhur e paguën nga taksa paguësit Kosovat, kështë Shpenda Ameti në vend se të ishte në krye detyrës dhe të punoj për qytetarët, a nuk punon asnjëherë, veç shëti, në periudhat e dëvolla ose gjatë ditëve të punës, madje shkoi javën e kaluar në Milano për të shiquar ndeshjen e Milano me Shkëndijën. Si komenton këto? Mos e thej akë. Shpenda Ameti renditet ndër njerëzit më të pasur në qytet. Kjo fal taftësive që i ka, ka rriti gënjej të gjitha shtresat e qytetarëve në Prishtinë. Pse e bën këtë? Pse Shpenda Ameti e ka edhe një të kaluar të keqe gjatë studimeve në Havardën e Bullgarisë. Ai ka pas edhe biznese më të pesta dhe praktikisht tashtu si rëdhoj e së kalures, po edhe tash praktikisht këto po shfaqen në menaxhimin e Shpenda Ametit. Shpenda Ameti në kryqytet ka bërë vetëm gënjeshtra, duke u marrur me problemet më dhatë të nivellit qendror, dhe asnjëherë nuk e ka zgjedh asnjë problem, duke shpërqendruar vëmendjen e qytetarëve në problematika të mëdha, duke u marrur me ligje që janë amandementuar në kuvend dhe në qeveri, ai nuk u marr me kërkesat dhe nevojat e qytetarëve që është zotu dhe është betu se do të jetë në funksion të qytetarëve. Përderisa Shpenda Ameti del dhe mbron një subjekt e vandalizon qytetin me taksa paguze qytetarve, nuk do koment. Zotë Safet, pse a i deri më sot mas kësaj vizite nuk a e që bërë në Milano, nuk i ka të reguar opinion që ka paguar atë bilet me paratë në komunës, a më i parë përkësisht taksa paguze të komunës, apo finansus kësaj bilete jenë ata nësusit të kriminell të jatave. Po të lutëm, Shpenda Ameti nuk është njëri korruptiv i për masat vëtë vogla, është i për masat më dha. Që ka do tëtë se pak i venërënësi, do me thonë shpenzimeve bugjetore në nivel komunal, a i merët me shifra dhe me miliona. Që ka do tëtë se Shpenda Ameti në një mënyrë e ka atë afinitet, atë aftësi para qytetarëve të gënjenë dhe të delin si përfaqe në një figurë këtë tjetër, gjëja se ai është i drejtë dhe nuk bën zhvatje dhe nuk është i korruptuar. Shpendi është njëri korruptuar ku ka mbi 15 kallëzime penale në të gjitha lëmit e drejtorive në nivelin komunal, shërbime publike,
në shëndetësi, në arsim e tjera. Andaj, mënyra dhe forma, metodologjia e shpenametet, ai është një student, një studius, që ka studiu në Harvardin e Bullgarisë dhe ka të aftësi për të gjenë qytetarët. Por, unë një sugjeroj kësaj radhe, qytetarët e jenë të vëmendshëm në kryqytet, duke analizuar rrethonat e përgjithshme të zhvillimeve në kryqytet. Çka është bën kryqytetin e Prishtinës? Le të ma thot Shpenameti, një objekt që është investu me vlerë prej 3 milionëve, unë do ta kisha falenderu. Por derisa Shpenameti ka një buxhet prej afro 300 milion në mandatin e ti, ku jenë ato para? Zdo komend, ato para jenë kesh përdorur edhe në përfoshata të vetë vendosis e tjera. Zote, kambera jo. A pa punan bra qeverisja e Prishtinë në krimi e Shpenametin, vetëm për interesa të veta e qëtëtarve, nga se për këmërëzja ata i gjelezojnë në rëndë, sepse nuk kurse, nëse nuk e josh një para haram, por punan dhe është vetëm për interesa personale dhe korruptive, kriminale, të shiva të vendendosjes, që u garantohen nga devolurën, nga të vjetë shqitja, dhe të tjerë, por dhe nga shqitja e leve të ndëtimit. A kanë fituar prej 4 vite qytetore për Prishtinës, dhe pushtet prej ka u bëjësh kristinus dhe në vedëcëm në kërë qytet. Shpenameti, e thashtë edhe me parë, merët me problematikat të mëdha, duke dalë para publiko dhe medjave se gjëje se i kanë dalu ndërtimet e mëdhaja, është marë kërësish me problemet të mëdha, jashtë të pozitës që i takojnë kryetarë Shpenameti, për dërisa qytetarët e Prishtinës e din se ndërtimi nuk është ndalu dhe ka vazhdu po në një mënyrë ma të korrigjuar dhe me një kosto tepër ma të madhe korruptive. Qka do të thëtë se qytetarë i Prishtinës votën ja ka dhonë Shpenametit për shërbime, për mirëqenje sociale, për shërbime të mirë në qytetarëve. Në qovë se e marëm si shambull, qka ka bo Shpenameti në sistemin e shërbim publike? Qka është investu? Qka është ndërtu? Po ashtu në sistemin e arsimit. Sa shkolla e ndërtu? Asni shkollë, asni qerdhe, asni fushë sportive, përveç se edhe ato që në të kaluarin në rrugullu, i ka rëndu, si që bie fjala, është ndërtu me taksa pagus fusha sportive në shkollën Ali Kelmenin Baralev, fatkesisht nuk e kanë gritë zërën asë kush, asë nga asambelisët të komunës, dhe aty ka qenë një vlerë për 60.000 euro, është të rënu, vetëm pse është ndërtu në qeverisin e kaluar, dhe e në bite është duke u rregulluar një sallë sportive, por kjo shkollë ka mujtë me qenë edhe me fush, edhe me sallë sportive. Pastaj, menaxhimi në Prishtinë, kushdo që kish menaxhu, në çfarë do niveli një njeri këtë i rëndon të thjesht, unë besoj se gjende kishtë me qenë me mirë dhe kishtë me qenë me i zëshëm për intereset e qytetarve. Oshtë rëndu rënd edhe sistemi arsimit, pasi që ka morë njerës të korruptuar në vendën menaxheriale në sistemin e arsimit, drejtorinë e arsimit, ka sill njerës të suspenduar nga vendet e punës dhe ka sill për raste dhe motive tepër të ulta nga qendra tjera dhe po thuaj se e ka shkatruar e gjithë sistemin arsimit si edhe drejtori tjera për kocën për qytet. Zotë Kambera, në fund një pyetje. Tash në plak zile e lëkolle, po flitë se Shpenametit dhe dyrë dardanët e vetë në dardanësitinë në këtore, dhe në mëllisha e për klientele në tyre dhe në shtëri dhe pak kurs, ka dhe i kultur shvetit i kanë zbritur qimimet e mitos, varës e mitos, për duke e konsideruar si akë shambazar, vetëm që janë shkëmë dhe e kështërë dhe këtër, si komentan e këto, keni kësa informacionë? Thëmë të drejten, unë, si qytetar i Lozë Dardania me shumë qytetarë tjerë, e kemi bo qysh në vitin e parë në mandatin e Shpenametit një kallëzim penal për veprimet korruptive. Dhe çdo gjë që është investuar në qytet
është bo në mënyrë korruptive dhe me pazare. Në kryt kësaj ka qenë i përfshirë edhe Dardan Sidiu, Dardan Mulliqi dhe gjithë grevet e vetëvendosjes në kryt qytet. Që do të thotë se njerëz më të pasur dhe më të korruptuar janë këta. Këta kur dulin në zgjedhje, qytetarët, një pjesë e qytetarëve besohen se do të ketë ndryshime. Por kjo strukturë këtyre njerëzve kanë shku me avazën e vjetër vetë se kanë kesh përdorër taksa pagus të qytetarëve e lemë e rëndë.